Derisa po qëndronin në obor, Adri ka pyetur Albin se çfarë i kishte thënë burri lindës Lumbardit. Albi ka treguar Adri se çfarë i kishte thënë. I tha të kam parë ty se Lumi i tha do e marrë sot lindën me vete. Ai i tha jo se e di që e don ti ta mbash këtu. I lëshoi kuin se e kam parë se çfarë ke bër. Të kam parë që e don lindën se kur të dalësh jashtë të dregon familja lindës ty, ka thënë Albi. Këngëtarja e njohur shqiptare Linda Halimi ka qenë kryefjalë mbrëmjes së premte në spektaklin e Big Brother VIP Kosova 2. Kjo pasi gjatë mbrëmjes u trajtua historia e saj, e cila ka qenë e vështirë dhe me pengesa, veçanërisht me vendimin e saj për të martuar me njëri të huaj dhe me ngjyrë. Ajo tregoi se para gjykimit dhe mentalitetit shqiptare kanë lënë atë padasëm, nga frika se askush nuk do të shkonte në ceremoninë e kurorëzimit. Mirpo një ëndër e tillë u bë realitet brenda shtëpisë së Big Brother VIP Kosova, ku produksioni kishte organizuar një dasëm befasi për këngëtaren. Engas nga Amerika kishte ardhur bashkëshorti i saj me vajzën. Në një ceremoni modeste me banorët, çifti i than po njëri tjetrit në sy të mirave shikuesve, teksa shkëmbyen betimet e tyre të martesës. Linda ka qenë një nga banorët më të komentuara, kjo për shkak të deklaratave dhe debateve të shumta që ka krijuar brenda spektaklit me të famshëm të momentit. Gjithashtu këngëtarja live në Prime pranoi se ka pasur marrëdhënie dhe me femra. Vëllai i madh ka ngrirë banorët duke u alëshuar një muzikë që si duket nuk i ka pëlqyer ai shumë banorëve. Ata kanë qëndruar për disa momente të ngrirë në tingujt e pianos, duke u përpjekur ta mbajnë qëndrimin deri në momentin kur mund të lëviznin. Ylli dhe Linda në një moment qeshin nga sikleti. Kjo është një lojë që vëllai i madh u bën shpesh banorëve duke përzgjedhur momentet më pikante. Madje edhe gjatë primit kur ka surprizë për banorët, me thirrjen e vëllait të madh për të ngrirë, banorët detyrohen të qëndrojnë të ngrirë për disa sekonda. Por përpos këtyre momenteve gazmore, kjo javë ka qenë e mbushur me debate dhe sulme nga banorët, ose posaçërisht nga një shirrje e donës dhe shqipes. Gjatë transmetimit live, moderatori e Big Brother VIP Kosova Jonida u shpreh gënjur me sjelljen e pahishme që banorët po tregojnë shpesh ndonse i është tërhequr vëmendje në mënyrë të vazhdueshme nga vëllai i madh. Jonida shpreh të dëshpëruar për situatën që u përfshin shqipja dhe dona brenda shtëpisë, ku dona hodhi ujë në fytyrën e shqipes. Fatkeqësisht kjo nuk është një situatë që ndodh për herë të parë brenda asaj shtëpie, shpreh Jonida. Me shumë keqardhje them që vëllai i madh ka marrë të gjitha masat e mundshme, ka provuar dënimet se kritikat as nuk përmenden, se herë ju kemi kritikuar, ka pasur përjashtim dhe ka pasur nominim, ku njëri prej banorëve besi ka lënë shtëpinë. Nuk di më se çfarë të bëjmë me ju, vazhdon ajo. Ajo shton se banorët ndoshta mendojnë se duke vepruar në atë mënyrë do të marrin më shumë vëmendje gjatë emisionit live. Mbasi mendoni që duke bërë gjëra të tilla merrni vëmendje në Prime. Kjo është arsyeja që këtë material e lam për në fund, sepse nuk duam që t'i japim vëmendje gjërave të tilla. Na keni lodhur. Ylli dhe Santjana po vazhdojnë të ngacmojnë njëri tjetrin me prekje, me fjalë, me shikime, buzëqeshje. Përderisa ishte duke ia marrë cigaren elektronike Santjanës nga dora, Buzi i tha se pse shtrëngon dorën. E si shihet, Buzi e kishte në tjetër kontekst këtë fjalë. Është përfolur si brenda dhe jashtë shtëpisë për raportin e Buzit me Santjanën gjatë këtij spektakli, pasi ata të dy dita ditën shfaqeshin më të afërt me njëri tjetrin. Pasi u prezantua klipin i të cilën dolën pamjet e dy banorëve, ku dukeshin të ishin më shumë se shok, Buzi dhe Santjana kanë dhënë komentin e tyre rreth kësaj çështje. I pari ishte Buzi i cili tha: "Unë kam marrë këtu që të luaj, edhe jam duke vazhduar ashtu, mes neve nuk ka akoma asgjë. Se di se si e keni parë ju nga jashtë. Unë kam hyrë si lojtar këtu në këtë mënyrë me pa publiku dhe kam e vazhduar kështu." Pas Buzit Santjana shpreh duke kundërshtuar që ata të dy kanë diçka mes vetes. "Edhe unë jam këtu për të luajtur, njëjt sikur Buzi. Buzin e kam shok, nuk kam asgjë, se ka diçka unë e kallëzoj, sepse nuk më vjen turp. Po këtë dini që unë kam një lidhje jashtë edhe kam qejf që ta ruaj të lidhje. Personi me të cilin jam e di se pse unë jam këtu. Unë jam në një lojë." Ndërsa të dy banorët nuk pajtoheshin që i kanë tejkaluar limitet e shoqërisë, duke e mohuar që kanë afrimitet të tepërt. Pas hyrjes së Veronës, fejuarës së Buzit, për disa ditë ky i fundit ndryshoi lojën brenda shtëpisë, duke mos u shfaqur më aq i afërt me Santjanën, por si duket tashmë Buzi ka harruar premtimin që i ka dhënë të fejuarës së tij.